Për këndvështrimin, Ilda, dua vetëm një koment 30 sekonda për deklaratën e kryeministrit shqiptar. Në fakt, dhe ai i flet pothuajse me të njëjtën gjuhë të rregjës përveshi e ka përsëritur disa herë, pa? Pa, ajo fjali sot veçanërisht është skandaloze e thënë nga gjuha e kryeministrit shqiptar, sepse të gjithë presin që sot paktën të ketë një marrëveshje që arrihet mes Kosovës dhe Serbisë. Dhe kryeministri shqiptar po flet sikur po flet për ca shok të lagjes që i ka aty te qoshja që zihen me njëri tjetrin dhe kjo është skandaloze. Mendoj që ajo është në vazhdimësi të mënyrës se si ka folur, sepse sot për shembull nuk mund të ishte më rëndësishme Ballkani i hapur se sa marrëveshja Kosovë-Serbi. Ndërkohë që ai sot përsëri këmbgul që e ardhmja dhe shpëtimi i paqes në rajon është Ballkani i hapur dhe jo gjithë ky investim i madh që është bërë. Vendos brenda rrethit të tij cinik ku deklaratat e Ballkanit të hapur ka thjesht më shumë prezent, më shumë influencë ruse në rajon. Ndërkohë që ne po kërkojmë që ta shkëpusim të rajon nga influenca ruse dhe ta çojmë në dialogun e Brukselit, jo në